Në lidhje direkte kemi edhe Kronin, i cili gjendet në kryeqytet, po e kalojmë një herë atje linjën në që të na sjell informacionet së bashku me trajnerin Hivzin dhe do të kthehemi sërish në studio. Kroni, linja për ty. Përshëndetje studio, përshëndetje edhe ty shqipe që gjendesh në studio, gjithashtu përshëndetje për gjithë teleshikues të orës 7, dje ka ndodhur disa aktivitete sportive kryesore, ishin kombëtarja e Kosovës dhe e Shqipërisë. E këtu pranë me mua bashkë kam edhe trajnerin Hivze Ahmeti, me cilën do të diskutojmë pak a shumë për rrjedhshmërinë e ngjarjeve dhe rezultatet. Përshëndetje Hivze. Mirëmëngjes dhe përshëndetje juve Kron. Fillimisht po më intereson me ditë se cilën lojë e shikove dje pasi që ishin të dyja të njëjtën orar. Kuptohet Shqipërinë për shkak rëndësisë të lojës. Për shkak të rëndësisë të lojës. Përveç rëndësisë të lojës, a ka diçka mbrenda lojës që tërhek me kësaj Shqipërinë apo ke vendos vetë shkaku i rëndësisë? Patjetër, kuptohet që në stadion se çish është Qemal Staf ose Air Albania tani, patjetër se atmosfera detyron edhe me ndjeka të ndeshje e cila nuk mungonte prej orës 7:15 darkës deri pas ndeshjes ku kanë qenë edhe shikuesit ato, cilët nuk kanë ikë me në rrasë ka përfundu ndeshja. Qka të bëni për shtypje, pa një ndeshje, një fitore Polonis me rezultat minimal, pak dominu se më dokë Polonia, qa me nënë të si ekspert i saj punë? Në të është asë kësha me thonë si ekspert, po si treneri futbolit po Polonia në dy aspekte ka dominu ndeshjen për 90 minuta. Aspekti fizik edhe aspekti taktik. Te këto i ka dy ardhë më të fortë Polonia në kombëtarën e vet. Kështu në anën tjetër biznesi. Në anën tjetër çaj mungoj Shqipërisë. Ai mungon pikërisht këto dy sene, këto dy komponenta fizike dhe taktike. Po, besoj që edhe trajneri Rea e ka cek mas ndeshjes, që kur ka dashur mi balancu pak energjitë me lojtar 3, prapë ata se kanë dhënë ato që është pritur. Kurse teknikisht edhe fizikisht nuk ka ra kombëtarja e Polonisë. Edhe kjo është një aspekt shumë kryesor pse ndoshta ka ardhur edhe te çaj momenti i shënimit golit. E cekët Eduardo Rea, definitivisht Shqipëria, sidomos me dy trajnerët e fundit Bjasi dhe Rea ka arritë me ndryshu lojën, ka arritë me kriju një far stilit lojës. A men diçka që po i mungon Kosovës? A mendon se edhe Kosova do të më pas trajner të atij kalibri sikur Eduardo Rea për me ndryshu stilin apo thjesht trajneri është i mirë, po nuk është momenti jonë. Kjo është shumë e njëjtë si kur trenerat italian kur vinë pe Italijës futbolin shqiptar, si trenerat shqiptar kur vinë pe Shqipërijës futbolin Kosovës. Gjithmonë ata sjellin disa risi që ngrisin nivelin edhe te ekipi edhe te përgatitja fizike edhe taktike. Po kur jemi të 3 vjet, përderisa Shalland është në Kosovë që 3 vjet, a mendon se hala ka çam jap kësaj kombëtare Shalland? Shalland ka, akoma ka. Edhe unë njënë ndoshta prej, më së thëmë, 2 milion shqiptarëve që ja kësha vazhdu kontratën edhe për 3 vjetë, 4 vjetë tjetë. Pse unë i besoj jash zakoni shumë. Se mrena 3 vjetëve nuk është një punë që u bo. Se për 3 vjetë i dush mi njek ma shumë se 25.000 talenta që jënë të rritë për ju moshës 7-mejt dhe 9-mejt. Që ata kanë me artë e ekipi parë. E për Rejen? Për Rejen, Reja është njënë për strategëve ma të mëdhej të futbolit italian. Reja është të ngritë një kombëtare për të ardhmen për futbolin shqiptar, që besoj që nuk ka këmë shku shumë gjatë, që edhe na kena me kap suksesin. Edhe pse dje u konë momenti, edhe u konë koha ku Shqipëria është doshtë bëjë histori në futbolin shqiptarë. Prej një Shqipërie cëla nuk është se ka befasu shumë rezultate, realisht, dhe befasu për rezultateve që Shqipërisë për një kodë gjatë, kanë qenë veç ata fansat më të mëdhajtë cëllë të presin fitores dhe ditë, jena këthy me një komtare e cila e mposh dy herë, një pjesë marrës të kampionatë evropian, Hungarinë, cëla pika me e fortë është Shqipërisë si pas te, qka për shka këtonë këto rezultate, qka e ka pru? Me gjithmonë gjanët pak i lidhe dhe me diçka tjetë, për shambull se unë e ju thëmë, një mësu si mirë, klasën ma të doptin e ngrit nivele ma të larta për një kur shumë qëkurt. Po dykon merë 2 vjetë, dykon 3 vjetë. Edi Rea e ka filozofin e futbolit italian njëjtë, që duhet me ndajtë në për zona, duhet me ndru zonat gjithë një moment. Po dje ka dështu të presioni. Dje ka dështu presioni edhe ka dështu të markimi i golit ku nëse ndojna përqindjen, e shënimin e golit në përqindje, tash ka mundohë të hysa 40%, të markimi është 30% edhe të e tretë Berisha, i cili
ndoshta në atë momentin e krosimit e tritë është bëj 3-4 hapa para që ta kap topin, kurse ai qëndron vi. Edhe ai topi fluturues i kalon e tritit ka porta, ka koka, edhe markimi i dytë ndodhe edhe i bie gollit ai. Shumë pastë. Edhe për sija numerike, mbrana 16 metrash është më e madhe për Shqipërinë kur është në gole. Po, ajo është shumë e dukur që na e kena po ato që e përsia në mërikës, ajo është vishë një litari mra pa shpines tonë, shpërse ne jemi qëndrimi jon është krejt në bazë në brosë kërësimit, e kemi arru litari mra pa që është. Edhe një pytje, thasë që në trajneri mirë në mësësi mirë për 2-3 vjetë e bën një ekip të mirë. Gjithashtë po bën 3 vjetë që Shalland nuk mujti me bën një ekip të mirë. A do të thotë kjo se Shalland, si pas kësoj analizë është një mësusi keq? Jo. Unë jam kundër kësaj. Shalland ka ngrit disa ekipe në Zvicër që sot janë ndoshta kampion Zvicër. Edhe Shalland me këto e ka arritë në Zvicër mbrenda një periudhe dikon 34 vjet. Njëjtë është e bodhe me Kosovën. Para mendoni, na tash më thoi za sikur ta kishim një trener kosovar. A do ta kishin dhon maksimumin që ta lojtar njëjtë që dhonin për Shallandin. A realisht nëse flasim për te trajneri edhe te maksimumi, kjo është pikpyetje gjithmonë, po a është diçka që është evidente në fushën e lojës është se lojtarët nuk është se po japin maksimumin. Edhe pikërisht kjo mund të bën me dyshu që kjo periudha era e Shalland ka përfunduar, a mendon se më shumë kanë të bëjnë me motivimin tash për me u kthy apo do të me u ços në çështje tjetër tekniko taktike ndeshës. Ose sa kena lojtarë alesh për me luajtur na 2-3 formacione të ndryshme, se normalisht ata determinojnë edhe formën e lojës. Patjetër se tash edhe gjendja e Covidit i ka lënë shumë lojtarë mbrapa edhe në përgatitje fizike, edhe disa lojtarë që janë grumbulluar me Kosovën. Po unë mendoj që këta lojtarë kanë me dhon akoma 3 dhe akoma më shumë për Kosovën. Edhe Shalland është të e bën një punë të jashtë zakonshme për kombëtarën e Kosovës. Cëllat janë pikat më të forta tona? Pikat më të forta tona është sulmi. Po na shalojna pak të kraj djathë dhe kraj majtë. Ku sot futbolin modern, pa kraj djathë e pa kraj majtë, nuk mund e shmelu. Futboli italian, futboli gjerman, futboli spanjol dhe futboli anglez i kanë krejt pamjet e veta. Në Gjermani, po nuk lujte me qendrë, nuk mund është me lu futbol në Gjermani. Në Spanjë, po nuk lujte me ansorë, zakonisht me ansorë, dhe me shku në fazën të zona 3 që është sulmi për mes ansorëve, nuk mund është me shku më bolë i tari madhë futbolin spanjol. Kurse në Anglisë, po si e fizikisht, së mund është me kom pjesë e një futbolit anglesë. Kurse te italiantë është karej diçka tjetër. Ata te italiantë është një fazë, një shpreje trajnerve italiantë, kroso për gjdo pozite. Kjo është shumë interesant. Dhe kërëso për çdo pozite që i bje në zonë, për zonës 1, zonës 2, zonës 3, me shku zonën 3, për çdo pozite. A falemderit shumë, për fund është a me ta bu, veç të një pytje shumë të fundit, a me ndonë se do të kemi ndonë një shkarkim të e marë parasysh, gjithmonë të e marë parasysh ato që pëllëtëzaj në përportale, jo ndonë bindje temën personale. Nëse na shkarkojna për trenera sot flitet në përportale, e sot flitet në për shikusë dhe në për gjitha media ato, neve na do të një shliper trenera me pru për Kosovën, edhe gjdo dit me shkarku ka njo, pse ka thonë Kroni dhe pse ka thonë unë, ose pse ka thonë ajë tjetër. Shalland e ka ekipe ndorë, besimin e ka për Agim Ademit 100%. Kjo është kryesorja. Qka flitet në për media, qka flasim në trenerët, kjo është diçka tjetër. Shumë faleminderit që të kesh. Faleminderit për juve që ishit direkto. Faleminderit shumë shikues nderuar, është kjo intervista me trajnerin Hifze Ahmeti, me të cilën shpresoj se do të kemi edhe intervista tjera në të ardhmen. Faleminderit shumë, shihemi në studio.